Shenja e shigjetarit është një shenjë që gjatë muajit mars nuk duhet të merret me të shkuarët. Është momenti që imazhet dhe memoria e të shkuarës në lidhje me gabimet e tyre, në lidhje me ngjarjet, në lidhje me qasjet e njerëzve të tjerë do kthehen në memorie. Këshilla ime për shigjetarë është mos u ktheni gjatë muajit mars në të shkuarën tuaj. Shikoni përpara. Sepse ajo po, pikërisht sepse sjell ndjenjën e fajit. Marsi për shigjetarët sjell ndjenjën e fajit. Faj në lidhje me akuzën ndaj tjerëve dhe faj në lidhje të tjerët me akuzën ndaj një personi shigjetar. Për të larguar nga ky ngërç ku ka ngelur shigjetari, i cili është i fiksuar mbas gjërave të shkuarës, është që ai duhet shikoj përpara. Dhe shigjetari, siç e kam thënë, është një që preket më shumë nga rutina e gjërave në gjitha fushat, pothuajse edhe në fushën e dashurisë, ka nevojë për inovacion. Marsi duhet të jetë muaj i inovacionit për shigjetarët. Ndroni lokalet ku pini, ndroni ambientet që frekuentoni, ndroni çikë stilin tuaj të jetesës, vetëm ndryshueshmëri, sepse qëndrimi në të shkuarën ju mban pa mbrapa dhe nuk ecni përpara.